20% të pasardhësive për programin që i kishin deri të ajtën i zgjodhën një ditë më pas. E kështu në takimin e fundit të grupeve punues është arritur pajtueshmëri në çdo pikë që do të përfshihet në draft marrëveshjen që do të lidhet mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. 100% ne kemi arritur pajtim të plot. Pra drafti i programit qeveresës shumë shpejt gjithsesh pas marrëveshjes së nënshkruar do të bëhet publik. Po kështu antarja e kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje bëri me dije se ujdia mes tyre dy subjekteve do të arrihet pas takimit të radhës që pritet ta zhvillojnë krerët të dyja partive politike gjatë kësaj jave, ndërsa të nënshkruat javë në vijim. Kosisoj Haxhiu po thot se tash mbetet në dorën e të parit të vendit Hashim Thaçi që të mandatoj bërjen e institucioneve. Prezidenti Thaçi, si që DNI i ka në dispozicion më së shumë të 30 dit, por në qofë se ka e vullnet në këtë kuptim, a i duhet që seancën konstituive të thras shumë shpejt. Por derisa programi e mandatari po dalin të jenë pun të kryera, të ndarja e posteve ende nuk ka ujdi finale, anise përjashtuan mos pajtimet. Edhe çështja e presidentit, edhe kryeministrit, edhe kryetarit të kuvendit, është çështje që do të zgjidhet në negociata drejt për drejta mes partnerve, pa asnjë problemi. Numri 2 i LDK-s tha se këto poste do të ndahen në takimin e liderëve këtë fundjavë, derisa konfirmoi se ekzekutivi i arshëm kosovar do të ketë 12 ministri, njërin prej së cilave qyshtash e kanë rezervuar minoriteteve, ndërsa Albin Kurti si shef qeverie do të ketë vetëm një zëvendës kryeministër.